Dhe për ne, 25 prilli nuk është thjesht një gare elektorale, por është dhe një udhkryq në cilin do të vendoset nëse Shqipëria do të çojë deri në fund rrugtimin e saj europian, do të arrijë destinacionin e saj europian, apo do të mbetet vend numërosit që ka mbetur këto 8 vite, akoma më keq do të kthehet prapa. Prandaj, për Partinë Demokratike, për mua personalisht dhe për gjithë koalicionin ton, ne do të bëjmë gjithçka me mish dhe me shpirt, jo thjesht për të fituar zgjedhjet, por për të çuar përpara rrugtimin europian të Shqipërisë. Dhe në këtë aspekt, pavarësisht nga bindjet politike, apo qëndrimet, apo kontributet tuaja në këto 10, 20, 30 vite, si përfaqësues të organizatave jo qeveritare, të institucioneve, të instituteve të ndryshme, me kontribut të jashtëzakonshëm rrugtimin europian të Shqipërisë, ju konsideroj dhe ju konsiderojmë se na ka mbledhur këtu domosdoshmëria për të bërë të pamundurën të mundur. Them të pamundurën sepse për 8 vite vendi ka mbetur në vend numëror. E dim fare mirë se 8 vite më parë e nisëm rrugtimin me 3 kushte, ndërsa sot nga 3 kjo qeveri dhe ky kryeministër i ka çuar në 15 kushte. Për shkak politikave të kësaj qeverie dhe të këtij kryeministri, shqiptarët po humbin fonde, fermerët po humbin financime, studentët po humbin mundësi, teknologjia e informacionit, inovacioni dhe në tërësi, sipërmarrja shqiptare po kështu po humb oportunitete të jashtëzakonshme që mund të ishin përfituar nëse qeveria aktuale dhe kryeministri aktual nuk do ta kishte mbajtur Shqipërinë në vend numëror. Që në fakt po ta përkthesh me çfarë ka ndodhur me vendet e tjera të rajonit, do të thotë që kemi ecur prapa. Jo vetëm kaq, por kapacitetet e Shqipërisë në këto vite për të përdorur fondet e vëna në bashkëpunim janë jashtëzakonisht të ulta. Ju e dini, por është koha ta ndajmë edhe me ata që nuk e dinë. Shqipëria ka marrë nga Bashkimi Evropian, apo Bashkimi Evropian i ka akorduar Shqipërisë 450 milion euro në këto 8 vite, edhe aty, fjala bie, një projekt infrastrukturor që mund ndërtohej me fondet e Bashkimit Evropian dhe bashkëpunim me Bashkimin Evropian, sigurisht sipas procedurave, kritereve, standardeve të Bashkimit Evropian, kjo qeveri ka preferuar të përdor fonde të buxhetit shtetit, apo të huazuara me procedurat brendshme, gjithmonë të kritikuara për mungesë transparence, pothuajse për herë pa konkurencë, apo me konkurencë fiktive, pothuajse për herë të fituara në kulmet e kostove, pra në afër çmimit limit, dhe me preventiva të fryrë nga një herë edhe për te kostove të ndërtimit në Bashkimin Evropian. Ju të gjithë e kuptoni se për çfarë bëhet fjalë. Mes mundësisë për të përfituar qindra milion euro të dhëna nga taksa paguesit europian përmes Bashkimit Evropian, por destinimi i tyre me transparencë, me konkurrencë në përfitim të qytetarëve shqiptar, kjo qeveri ka zgjedhur ato fonde t'i parkoj, t'i lënë me njan, shpesh herë t'i djeg dhe me fondet e taksa paguesve shqiptar të kryej procedura dyshimta, të cilat as nuk sillin efektet dëshiruara dhe as nuk kryen nevojat bazike për cilat janë dizenjuar, por përfundojnë si afera korruptive, dhe këtë e shohim nga shifrat rekord të kontrollit lartë shtetit, që në 8 vite të kësaj qeverisje, në 7 vite faktikisht, ka shënuar shifrën më rekord të shpërdorimeve në 30 vite të tranzicionit shqiptar, 7.2 miliard euro. Pra, këtu kemi të bëjmë një shpërfillje totale, jo thjesht të interesit për ta futur Shqipërinë në BE, për ta avancuar në rrugën e drejt BE-s, po një shpërfillje totale dhe një lënie pasdore të interesave elementare të shqiptarëve, vetëm për hir të interesave personale apo të një grupi njerëzish që përfaqësojnë sot qeverisjen e vendit dhe ortakët ekonomik të kësaj qeverisje. Le ta nis me një angazhim para jush. Angazhimi im është që brenda 6 muajve të parë ne do të bëjmë realitet konferencën ndërqeveritare dhe do të nisim realisht procesin e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian.
përmes kësaj dhe do të nisim një kapitull të ri dhe të frytshëm, i cili do të ketë përfundim antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Këtë do të arrim përmes planeve që kemi bërë dhe zbatimit këtyre planeve. Ne kemi punuar me ekspertët më të mirë të Shqipërisë, një pjesë prej cilëve kemi sot këtu në këtë sallë, një pjesë e shoh në komunikimin në Zoom. Kemi punuar me institute të partive tona si Motra, por jo vetëm, edhe të Bashkimit Evropian. Dhe kemi hartuar bashkë me ta një udhërfys plotësisht zbatueshëm që nis nga dita e parë e qeverisjes tonë dhe që jep fund ngjecjes 8 vjeçare me këtë kryeministër, një udhërfys i cili jo vetëm zbaton dhe e çon Shqipërinë përpara në rrugën e integrimit evropian, por jep zgjidhje dhe problematikës më të akumuluar të këtyre 8 viteve që është dobësimi ekonomik dhe shpunësimi. Për ne, për Partinë Demokratike, për mua, Shqipëria Europiane fillon me mirë qeverisjen, me qeverisjen e mirë. Zbatimi do të jetë fjala kyçe e reformave të Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Demokracia vjen përmes votës së lirë. Demokracia vjen përmes zbatimit të ligjit. Demokracia vjen përmes shkëputjes së lidhjeve të krimit me qeverisjen në çdo nivel. Respektimi, mbrojtja, promovimi i drejtave të njeriut, siguria e pronës, një ekonomi e fortë dhe ndërtimi i institucioneve funksionale dhe llogaridhënëse do të jenë shtyllat kyç të cilat do të bëjnë mundur përparimin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Unë dhe Partia Demokratike vim nga një trashëgimi bindëse në zbatimin e reformave që kanë sjell ndryshime rrënjësore dhe që kanë lënë gjurmë të prekshme për qytetarët shqiptarë. Liberalizimi i vizave, heqja e vizave, ishte rezultat i merituar i reformave transformuese. Mos harroni, në 2 vjet e gjysmë u përmbushën 150 kushte që lidheshin me fushat kyç: siguria, liria, drejtësia dhe drejtat themelore, menaxhimi integruar i kufive, sistemi digjitale, regjistri unik dhe i digitalizuar i gjendjes civile, prodhimi dhe shpërndarja dokumenteve biometrike të sigurta, që janë ato që kanë akoma shqiptarët. Akoma të paktën 800.000 shqiptarë kanë të njëjtat dokumente biometrike të lëshuara në vitin 2009 në një kohë rekord. Goditja e vendosur dhe me rezultate ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe rikthimi shpresplot, jo si të deportuar, i shumë shqiptarëve në vendin e tyre nga emigracioni. Në fakt, kontrasti është i qartë me atë që ka ndodhur këto 8 vite. Shqipëria këto 8 vite ka ngecur në vend. Dhe në fakt, ka ngecur në vend është një shprehje, do thoja, e zbutur, sepse të gjithë e dimë që Shqipëria sot kryeson listën e vendeve që kërkojnë strehim në Europë, bashkë me Sirinë, Irakun dhe Afganistanin.